nuk po ndalet pavarësisht sinjalizimit që po ja bën një siti antikontraband për ta bërë një gjë të tillë. Në këtë situatë kërkohet ndihmë edhe nga policia. Alo, policia, jena të dëgona, jena të trepove të një stike, por të shku drejtim të ndërojnë. Sponohet. Me gjithatë në këto pamje ekskluzive që ka siguruar Klan Kosova, doganjerët i arritën qëllimit. Makina që vjen nga veriu i Mitrovicës dhe e cila bart mall të kontrabanduar, u detyrua të ndalet. Diku në afërsi të fshatit Ljubavec, në rrugën Mitrovic-Skenderaj. Nga sësi prangosët, ky rast ndodhi disa ditë pasi Kosova i vuri taks prej 100% mallrave të prodhuara në Serbi. Veprat si këto janë shpeshtuar, sidomos në veri të vendit, pas vendimit të qeverisë. Një ose dy raste për afërsisht, brenda ditës, në baza ditore. Kemi pas raste edhe policia kur arrin me ndalu. Lugaliu thot se janë të shpeshta rastet kur doganjerët hasin në rezistencë të kontrabandusve, ndërsa tregon se mallrat e kontrabanduara janë të ndryshme. Kemi pas edhe vezë, kemi pas çamçëkëz, ushqimet gatshme, konditorike. Ndjekja këtyre rasteve është bërë prioritet edhe për prokurorin themelore në Mitrovic. Kryetari saj, Shyqëri Syla, e pranoj se është tuar puna pas taksës 100%. Është vërtet se janë rritë lëndet e kontrabandës në teritorin që në Bulan ke përgjë. Lëndë ma shpeshta kemi të bëjmë me kontrabandë me ushqime, me vezë dhe me kafshë. Po të u se gjithë do ditë kemi nga një landë. Këto raste të të jenë prioritet edhe më 2019, nëse taksa 100% ndaj mallrave të prodhuara në Serbi nuk hiqet.